Nësë me dajmin e fundit, Zëvëndës Kure Ministri Kosovës Bistimi kërkon nga Bashkimi Europian të reqen e sankcioneve për para takimit midis kurtit dhe vuqic. Ka gjasat të ndodh, diçka e tilë, pse bëhet në fakt një kërkes nga Zëvëndës Kure Ministri? Po duhet të kësuar që Kosova me 14 tash shtator mërënda 4 dite shkon e hendikepuar pasi që është në, në sankcione të Bashkimit Europianë dhe ky fakt është dëshmi e qartë se Bashkimi Evropian si duket i ka dy standarde në këtë kuptimin e relacioneve sa të dialogut Kosovë-Serbi, me që Kosovën e ka fundët mas, në masa në ndërsa me Serbin nuk kanë masat të tila që neve në asilin në situatë mjaftë pafavorshme. Uh, faktis që zavënës kërëj besnik bislimi, por jo vetëm, sepse paradokohës edhe zoti Kurti uh, ka pohuar që duhet të heqen sankcionet, sepse me sankcionet nuk shkohet në uh, bisedime, fletë uh, se Kosova shumë e interesuar që këto sankcionet të hiqen, me që kanë marrë disa masa uh, në koordinim me Bashkimin Europian dhe me NATO-n sa i përket veriut. Uhum. Por, unë jam shumë skeptik që mund të ndodhë mërënda këtyne 2-3 ditve që të hiqen uh, sankcionet, sepse nuk është bashkë e lehtë kjo në bashkimin e Europian të veprot. Kështu, por ne do të punojmë sigurisht që uh, pas këti takimi të zbatojmë të gjitha ato marveshje dhe koordinime që i kemi të nevojshme me bashkimin e Europian dhe të shkojmë drejt një normalizimit për gjithë shumë ty në Por, t'ju jo them nga jo që unë shohë në teren, e veç që nërish në veri të Kosovës, në katër komunat e, veriore, e, si duket sërbet janë, e, do manë sërbet e Kosovës, janë shumë të manipuluar nga Beogradit dhe është vështirë që të kemi ndonjë të arritur dhe veçantë për këtë 14 shtatorit. Po, ku penalizohet Kosova nëse nuk ishen në këto sankcione në takimin e 14 shkurtit? Po Kosova është e penalizuar me masa ekonomike të bashkimit e Europian. Jo, ku është disfavori e, në këtë takim? Po, naturisht që është disfavori sepse jemi në, në masa ndëshkuese. Kjo të bon në... Kjo është sikur në lojnë e ringut, kur ju hyni të luftë në bashkë luftim me një kandidat tjetër, por e ke dorën e lënduar. Dhe naturisht që onë atjetër me siguri që është në favorë Në këtë rast, gjyshtari është bashkimi Europian. Pra po thoni nuk janë pra, me regullat barabarta, dy palet. Po po, sigurisht që ne jemi, jemi të thashek, jemi, jemi në një situatë disfavorshme në këtë mm -hmm. kuptim, sepse tash gjatë takimit, sigurisht që do të ketë kërkesa sa i përket qështjeve të zxedhjeve në veri, e atë që e kemi parë ne e sërbet në atë pjesë të Kosovës, ato katër komuna, Uh, nuk dëshirojnë që të futën në zxedje uh, të reja lokale pa uformuar asociacioni i komunave me shumit sërbe. Ose së paku, si pas disa informatave që ne i posedojmë dhe në institut ku unë punoj, mm -hmm. uh, ose së paku që të kemi një draft dokument i cili e kornizon apo e jap një fotografi se si do të dukej asosiacioni komunave me shumit sërbe. Këtu jemi ne në problem të disfavorit dhe e, nuk jemi shumë optimist që mrena këtune 3 ditëve të najhesh bashkimi Europian e, këto masa ndëshkuese, mm -hmm. po përmvarsisht kësaj, e, të mira jenë këto deklarata publike të qeveritarve tonë, që t'ja bëjmë me dje dhe bashkimit Europian, se ne kemi kryrë dhe tyrat e, mm -hmm. tona, saj përket... E, dhe për të situatës në veri, dhe këtje me të vërtet ka ndodhë, sepse policia dhe njësi speciale ma nuk janë në atë numër që ishë dikur, por po kryin atë, si një gjdo komun tjetër të Kosovës, edhe atje po i kryin këto uh, detyrat veta ditore. Po, zotë sholi...